A ishte ky ndoshta edhe paralajmërimi që bëri Vučić me atë simbolin me tregishta që më shumë është përdorur nga teknikët ata që kanë kryer akte kriminale, pra si një shenjë nacionaliste, se sa në kuptimin e saj të parë, si trinitria e shenjë. The primitive people have no understanding. Njerëzit primitiv nuk e kuptojnë se si funksionon bota diplomatike. Dhe nacionalistët janë gjithmonë primitiv. Nuk bëjnë asnjë përjashtim. Kur ngre tre gishtat në selin e diplomacisë botërore, atëherë ti po vepron si një njeri primitiv, i mbështetur nga njerëz primitiv që gëzonin pasi ata nuk e kanë idenë se si funksionon bota e civilizuar. Ky akt nga nacionalistët tregon se Vučić nuk i interesojnë njerëzit e civilizuar dhe bota e civilizuar. Ati i interesojnë vetëm sjelljet primitive dhe nacionalistët. Dhe lejomni t'ju kujtoj se njerëzit e civilizuar nuk e fillojnë kur luftën, por janë nacionalistët ata që e bëjnë këtë. Ndaj po shohim se Aleksandar Vučić mbështeti nacionalistët primitiv në Serbi. Ai është i njëjti Aleksandar Vučić që ka qenë gjatë kohës së qeverisë së Miloševićit.